Awesome. Vjen magjia. Po di. Hajde, shoma, çka ke? Mos sa po erdhe. Mira, çka ne shfaqje ne? Po themi mos bëjmë një shfaqje në komedi. Po po po. Shoh, pse? Si kanë ezgun? Pa. Mirë me thonë se. Çka po bini? Mirë, jam me kurrë javë, jap. Kam hanë po më shoh. Kam hanë. Nei, nei. Çka gjej? Nei te gjera kjerë kafe ndoshta. Ja dhe një ratë një kafe po di. Po që kemi? Po shë zëtë mirë. Si ke të luar në? Mirë djetë, mirë. Si mirë? Mirë. Lodhë pak për mirë. Lodhë, ja, më shdojtë është e që kupi dhe një. Ba, atë të dujë, rini. Rini e më shumë. Ja, më shala, mirë vëllaj. A ka në eqë punë? Bere qarës duhet të fa. Mirë? Ha. Po më këtë do. Që ndi të marë, anaj ka Tirana apo këteja? Ja ty pa punë jena. Kemi e 3 vjetë në përgjyqe, pa punë, pa asistencë, pa rogë. Tanë, s'ka më e strate janë. E strada mëmë. Po me kejnë të rrugë dhe si shkullin në mesurë. Po përnoj me një projekt që me televizion edhe me këta, me teatrën në komtarën dhe shërë, me i premier një gjatë. Salim dhe e së rrëfshë. Po ditë se su mërë një të kejtë? Ja, i të shë bime i kapë. Se shu jam bëllë e tupo se ta në ditën, ja, na i nga këtej, Allah, jam bëllë, të i fjetur në hotel jam të zhja. Po t'ja i të nga i këtë? Sot nuk e di ku të vendose, për të shofjere. Ja, hotel i mirë këtë, ja, ta më në një mirë, e të nga i këtë. Po këtu në turizm, për me ne, këtu në hotel i maj mirë. Këshu e në? Hajde këtë zurë. Këtë e në këtë gjerë. Një mirë e bërë, si më në mirë. Hajde. Si më në mirë. Po, a ke hangër gja? Kam jam knaq, hangër me të duhe. Mërë më gëllë. Për nuk duhe, mërë gëllë. Po e zërë. A të përqenë në i gjallë, qa ke që e fa? Nuk duhe, kur gjallë, kam hangër. Vetëm... Po të ketë në i gjallë veçanë, në i gjallë ke fa në kose. Qa dhe në? Për një kose një lakrorë me dy petë me... Pide? Kungur, ja, pide, ja, lakrorë. Lakrorë me dy petë, me kungur, me qumës edhe me vezë. E pjekë në saqë. O, atë e po më lëmë. O, usta! Je. O, kamarjerë! Po të ketë, të aty kuzhina, po e hame që, vërte. Po i të shmu... Ja. A kini ashtu usitën, lakrorë... Lakrorë, lakrorë, me dy petë, i bëjnë me saqë. Nga e që i marru dhe kërdi. Me kungull, me vezë dhe me qumësht, he? Me bënë korqë. Po bëjnë të mëllati... Shko vetë jenë kuzhinë, se ka mund si që mund të... Ska? Pa, pa mëllati... Po lërë, kur ska. Mirë. Shka vetat kuzhinjeri se ka mundësi që e gjenë. Po lene mërë nuk karën si jau, kote dhe... Kote dhe unë e fashë mërë bukë kote. Po ta, me që janë në korës të që... Ma në korës... Ma që më ka probleme, asë të së më do fara, lene fara, lene. O, ka më lene. Po e lene, po lene mërë. Po e lene. Po i të më vërë që nuk... Po nuk kanë e gjenë që i gjenë... Në shë ka me t'i ku në e gjenë e kajtë. Po lene mërë kurse nuk... Kop ku e fashë dhe u që më kujtu dhe mërë dhe mërë dhe mërë dhe mërë dhe se gjemë qatë e gjemë sonde. Nesër, nesër po mërë. Po, usta! Po, zhëtë e nila, apetan shika 2 minuta mësë gjemë. Po, lërë. Po, vetë atë përshë një e se këtë mësë i ka me të nëjë copë. Po, lërë, lërë, po mësë mërë me të punë pashë në e familë. Po hele, po hele. Shka t'u i hema kërë? Po lene më... Ti më t'u në këmur në përdita se... U, pu, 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 lene më... Po t'u më dhe shika... O ti... Vete e kushinje... O ti janë nësë mërë në përmër të... O ti... Lene më... Po hele... Po lene më t'jallë dhe që pashtë e familje... Shka përde, po... O, bu... Po lene, o hele, lene... O, sta... Lene më... Harroja t'u më nësë mërë në përmë... O, bu, bu, bu... Po i zote... Po lene më... Po lene më... Po nuk e të përë të po vizëm, po më hiku më rekë si fare, vetëm ka lafet e shikë më vetëm, e një
Vai dhe kërku këtu ke pjekur, vaj i të blanura. Po, u sa? Pa zonaj e ti. Pa më lere dhe shkërë. Po, më se, këtë mi ke shafi në 50. Ma që i lërë në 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 Po që kimo nga që të gjenë mu? Historia, për edhe që për interroj me 2-5 më historia. E, la, të lutëm që shumë. Po që kimo nga ti të biju në këtu? Po falu në pojitë një dhomë në punë. Ja, e, nila, vaso, poshë, vaso. Po në më punë që ti. Flepo në ja. Pjeri. Hello. Alo, Vaso? Urdo? Alo, Vaso? Alo? Po si e, Vaso? Urdo? Ela, Ela jam. Ela? Si duke, Vaso? Qa do më? Mirje. Mirje, më qa do të shi? Ligjo, a ti atë kungullin? E? Atë kungullin, kungullin. E gjeta une. Oooo, bom lebe. Po më, po, kungullin. A thot që që të ta gjej? Mlemë të dhe me gjithë kungullë, më pashënë. Po që këti? Mlemë të dhe pashënë me gjithë kungullë. Po që kemë vazo të asjelun tani? Mlemë të dhe të vazo, a të abitesh, a të abitesh? Po pëjtë më vazo se e kam të ndore, kam me mu. Po mlemë të dhe pashënë. Që këti, vazo, jem pëjtë se pëta vitë, se i thone, a marim edhe kushinjena me nga bojtash. Alo, alo, alo. Vaso, vaso. Po është mesi nabës me jaj, a jenë vetë, a si jenë vetë ti më? Po më vaso që këti, e kam unë tu, shke me marim edhe kushinjene nga gatujmë. Qa kushinjene më ti jitë? Ore, a e njëri e qa jeti më rëburë? Po pëse më vaso? Po lemër, lemër dja të flejë, lemër dja të flejë. Po që kemë a thetit përqenë, a dhe më përqenë shumë. A shë preku me kumë dhe më i miri. Vaso, vaso, alo.
so. Ela jam baso. Çfarë do morë ela çfarë? Një gjë. Kam gjetë edhe daraki, por mora telefon me vetë, atë kullin, a ta gatujmë na, apo ta sjelim pa gatu edhe gatujmë njësë në gjësë. Qarë kungullin më jenë vetë, apo si jenë vetë? Po e kam gjetë kungullin me gjithë zëqë. Po qa kungullin ke gjetë me gjithë zëqë, më lejmë të flera hapë mërë të lutëm shumë. Valaj një gjë. A e njeri ti apo e kungullin, po qa e mërë dha? Një gjë. Vaso, kungullin... Qa të gjoj, po qa të gjoj? Vaso. Po ta gjitha kungullin më bërë. Qa kungull ke gjithë mëra, qa kungull ke gjithë. Mbledhët lera hatë se marova për gjumërë. Dhe se mi vdekim arunë. Po pëse në zesh më vasë, po nuk është edhe aqë vonë mërë bërë. Po si nuk është vonë me sinatës, po si nuk një ka vonë, ma jenë vetë tja, po si jenë vetë mërë. Po nuk është edhe aqë vonë më vasë. O mlej, po thërë pëtëse, po marë policinë telefon, ma jenë vetë tja, si jenë vetë mërë. Po në gjë, unë morë edhe një sishe shampaj ma atë kungull. Po që ke më ti, që ka e marrë në kështë njënë dhe e gatujme dhe hanë ti? Po hanë të ti bashkë më vasë? Më lejë mërë tja të flejë. Më lejë më ke përëndia, po s'ke përëndia. Më lejë të flejë, po të themë. Po nuk ka shëllë aqë vonë më vasë? Po që nuk është vonë mërë të jetë vela, po s'jetë me? Vasë? Shhtë. Oh, zëtë. Oh, zëtë ku të kohë me këtë buta pa një. Ku njofte me ty mërë mutë, ku njofte më shkërëfët. O, o të shkërëfët. Thank you.
Kush e di? Kush e di? Vaso. Kush e di? Vaso. Po dhe qatë do këtu a ko... Ja po vaso po shko. Po shko. Po ku do të bëjmë? Po tjera. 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 Po Aja është me të vërtet një ndër vjetë pas të vasë nuk e arrojmë thoshtë e që në kibo. Jo, pa ty, ajo e fundit është e bushë, dhe pa dhe këtu me gjete më. Po jo, më apa, shkonim të lokal, se kishte lokal. Po e di, kishte në herë të lokal i vasës, i bite nga herë dhe fizamonikës, bëndë të ca me zera, pishim me i gotë aty. Dhe më tha, që në kibo, më ke marë në qafë. Pse? Dy mui reshtë. Në dytë nëtësta më mbite telefoni. Qoja të për nëtësta, u qoja telefoni, mi thoshe, alo, ku shi, vaso ato kungull, ela jam. Ela jam ato kungull, ma ke nëzi jetën, tha. Dy muj resht. Dy muj resht. Qyshe, rion, më suqaj nga policia. Jo, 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 në suqaj. Si i pashpirt? I pashpirt. Jej, po mirë, në qëfë se nuk do isha të regu i pashpirt, nuk do kishim, askush nuk do e kishte pak të kam. Ka 10 vjetë më njërës që asë një artistik se republike nuk i beson më një këti njeriu, më beskur, më mori telefon, ta jam i smet drishti i pashgruan me dyshim, ta se ka ba pashpëntore, dikur, kam kamerën këtu. Kjo është e vërtet. Ashtu, e? Shtë beson asë një artist. Emri jot është këndoj bëjë, thëmë. Ja kanë marrë ca, do më thënë, ato reputacionin e kanë marrë pak politikane të këtë fundit. Ismetit? Po, se kanë fillu i bëjë video një i tjetëri. Ore, Ismet, mos ka punë i shkollë t'i kënë zjerë nga 2-3 nga këtë. Dëgjo, unë kam dëshirë që atë që ditë ja për cilë brezit tjetër, të rive. Jo, po kur dalin këto kamerë për më meta prishtë, takën të bëjë reklamë për frimëzorë, e mbisi! Organizojmë kurse. Do hapim kurse profesionale që t'i bëjmë profesionalisht mirë. Mirë, që mos të, po. Që t'mos dalin të pavlefshme me gjykatë. Bravo, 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 dalin totalisht të vlefshme me gjykatë. Kjo është, se për këte vuajnë, vuajnë. Jo, po kam përshtypjen që duhet bërë kurse gjykatësve. Sa ta në regullë. Jo, unë nuk e di sepse gjykatësi deri tashti nuk më kanë marrë për kështu, për, si qurë marrë, kur i qonë për, jo, Po jam rrugëçajë me vlerësu specialist në vlerësimin e kamerave të këtyre. Ka problem më po. U bëre specialist atje? Po. Do zgjidhësh ku do shkosh drejtor më mbrapa. Unë drejtor lekut se di. Po ti je drejtor? Po jam po. Ku të çojmë në çfarë? Çka kam bën jam ban fol jam ballë drejtor. Titulli më. Pastaj problemi është shumë i kualifikuar. Ka dhe ti në Gjermani ligjë. Që asë nga po dojë si nuk lejot, nuk i lejot më thrasin drejtore. E vura e remur, vura. E, drejtor pa sekretare, veç këtë e kam përë. Gjitë atëm hyja që pa sekretare, dhe e të zyrë tate. Shiko, për dhe që kote e burë, duhet të kanë shumë. Drejtori ka pak punë, dhe duhet të presi tjetëri 5 minutë. Pa tjetër, që shkjo? Pa tjetër, duhet të filloj një lojnë tangërlik, ma e ngjerë. Ma be një program të lutem, si duhet të filloj tutorial si bëhet tangëllik. Të mërë pronari vetë telefon. Vërë një kotë, jam asistentja, një sekundë që është në mbledhje, na ta një. Bëjtë që. Erion në knaqe. No, ferim deri, do nuk knaqe shumë. Ishte me dëvërtet knaqësi që të kishim këtu. Nuk e kemi mbëllë akoma, se kemi për të pa prap kamerat gazmore me popull. Me popull. Një aktor është aji që e ka bërë edhe këta. Aktor që ka pasi bashkëpunim mjaft mirë edhe me te. Bajram Dosti. Po. Kamera me popull. Ate, o që një që një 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 Ma e që kësatë ma që që ka fazin. Të lutëm, të lutëm. Qo, qo, falemderit. Të lutem, të lutem, të lutem, të lutem. Mba ma i qik sa të ma qik ka fazin, të lutem.
Sa të më që ka kërë që ka thasë në Niko Garderina. Të lutëm, në mëma që këtu. Arash, arash, të lutëm. Falemderit shumë. Falemderit. Ose tri, të lutem, të lutem, të lutem. Ba ma shik sa të marrë shik ka fazin. Të lutem, së më ka një kardelin, të lutem. Kurna? Këtu, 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 këtu. Apo. Një minut. Bashat. O të falemderit shumë. O, rofsh, shumë, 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 shumë falemderit. Rofsh, falemderit. Falemderit. O çuni, të lutem, bama që kësa të marrë që ka fazin, të lutem, nga dalë. Të lutem, të... Mësë bërtitër, po... Po se më pa, ma marrë nëse e kam 20 mil lek, të lutem, të lutem. A dash, e? Të shtuva, e shtuva. Pa qaj qaj. O, falem dhe. Të lutem, të lutem. Bama që kësa të marrë që ka fazin, të lutem, kam pikat dhe. Të lutem, të lutem, të lutem, të lutem. Po më gjaj, e? Po qaj, të lutem. Rofsh. Rofsh, falemderit. Falemderit. Çuni, të lutem. Bajnë çik gjashtë gjithë sa të marrë çik kafazin. Të lutem këtu, avash, avash, këtu dhe këtu. Avash, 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 avash. Sa të marrë çik kafazin, njeri gjashtë. O të pasë gjashtë, o të falemderit. Qo, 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 falemderit, dasmët gjashtë. Dasmët, falemderit, falemderit, falemderit. Falemderit, dasmët gjashtë. O shupe. Të lutem, po ma shik sa të marrë që ka fazin, të lutem, sa të marrë që ka fazin, s'kam një gardelin të mbra, ma shik sa të marrë që ka fazin, të lutem, avash, gadal, gadal, një minut, avash, mosu mërzit, të lutem, këtë gjeta, unë e zhitë gjeta si këtë gjeta. Hapu në që kam dhe, hapu s'kam marrë ka fazin, avash, e, gadal, rofshë edhe dasën të këtë martoj është ti do të dhijë gjagji me këte kanarinën. Falemderit, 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 shumë falemderit, shumë falemderit, shumë falemderit, shumë falemderit. Të lutem, më mbajnë qik të kanarinë sa të marrën qik kafazin, të lutem, të lutem, të lutem, këtu. Plejsh një të mbarë, tash për blefësha në të mira e ngëzime, të të rojë gjithë tufa, nga e zotote? Dibran. Nga dibra i jo, qa thua, po ka borra fisnik, o qëmër, qëmër të i borë, aqme, aji. Po iku qa mbajnë dhe pa iku qa, ha ku e kjeta hi. Po qa iku të shë, falemberi shumë. Po për këtë mërë falemberi shumë, po e bëllë e qimi neke. Po e dhe burfi sni të dhe, si mund të dhe shoshe kanarinë. Po e falo, po nuk të shë gjithë për të shoshe. Të në si ke qërë të mbajnë, të marrë bëjtë qëkrenë në tani. He? Si të ati të shë. Ik të shë, ki. kam pas fatin me të vërtetë që të punoj me aktor talentum, me njerëz të përkushtuar, edhe amator të mrekullueshëm. Sepse unë besoj shumë të amatorët, lozin vetveten, janë shumë sinqertë në atë që bën. Është vërtet. Janë me të vërtetë fantastik të mrekullueshëm. E jonë në kënaqje me të vërtetë që ishte këtu. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi. Do të presim tash të dallogarisim kur do të ftojmë në shkollën e akull. Aty do merrem me politikë. Sa duash, kur duash. Për politike gati? Në fakt... Pa, për, jo vetëm për ti politik. Ti me lese imi ishe? Jo, nuk... nuk në fakt, ja. Këtu vetëm për politike nuk falot jo sot. Fale, ja, e nuk fale, ama nuk fale, vetëm sa e... Jo, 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 fare, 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 ja. Fare. Dija, u desh kërë emision... Se, ta fare vetëm diqka? Ha, pa. Se me që nuk isha shumë mundësi, se unë nuk është të marrë shumë nga politika, po gjithë se si... Ti e trash nga politika, po, po, jam e trash. Nësë mërë veshë, mësë zbukuro ka i shumë. Si e i majt i flakët. Unë? Jo, po pëse mërë, oj se... A i kam bo golla sot, Ismet, do flasë është vërtetën. Kam bo golla... I majt i flakët, Ismet, dhe unë në mes në tavolin dhe një i djast i flakët. Po, nuk po e të emrin, po ja, po ta si i majt i flakët dhe i djathis duhet të... Aja, i do tjetë anonim, saj... Jo, jo, po do them... Ashtë një legalitet, i se... Të djathit janë një legalitet... Një sekund, një sekund, ani, edhe... Okej, mua betë, ani politikë normalisht, unë nuk e kam qef. Gjithësësi,
Rëjë, jo këshu, jo po se majta, jo po se djatha, jo po... Hëmi, Ola, kam të drejt! Erionet unë, Erion ka shumë të drejt, po thjesht nuk e them se pësë është kjo tjetre, okej. Okay. Aj tjetre, okej. Okay. Ola, hëmi, kam të drejt! Edhe ti ke drejt, po nuk e të se përse... Edhe nga qëtë halli me këtë politikë. Nga ka ndarë ka zvite të majtë të djatë. Në më jeni nda vetë jo që merri me politikë. Me shifri në që... Ja, shaka, sigurisht që ja, unë jam si Ismeti, më pëlqen opozita, është shumë e bukur Ismet, e di pse, ke lirin të flasë që të duash, të duash, qëfar të duash. Thojni e opozitarë. Si të duash, vetë e opozitarë. Opozitarë për herë. Nuk të blen atë do të asë njerë e stjetëri. Dhe që e bukur më së të bje telefoni, atë ja, do të në të do me di. Në momenti ku shitesh, ka i të keqe. Njëna palë sa të kam ble, pala tjetër të tje i shitun, dhe s'ke vlerë të asnjëra. Ka qenë një nga momentet, me thënë drejtë, dhe unë e di këtë, që pritshmëria publike ka qenë momenti kur do ikte Sali Berisha, a do bënte opozitë Portokallia. Kjo është e vërtetë. Por ishte momenti i vështirë. Dhe nga kuptohet që ne jemi mirë, se kanë filluar ata të PD-s të shohin Portokallin. Ne, po ju desh ça kohë edhe ju që më aktë. Por jemi opozitë mirë, apo jo? Ai s'po? Çfarë? Po mbas zgjedhjeve ju desh ca kohë që të vini këtë pozicion. Jo, shiko, e di kush problemi, mbas zgjedhjeve, të gjithëve duhet pa kohë të marrin vetë. Ça gjë. Opozita si bëhet marr vetëm nga opozita. Ai që fiton jam i bindur që Edi Rama ka thënë, "Ore seriozisht fitova, unë s'kam opsion për edhe." Është ai vakumi pa askush bën asgjë. Atëherë sot ju nuk keni fol fare politik, jo, mos tani fund e rregulluar. Rregulluam pak sot është i gjatë. A jemi ke zjarr? Jemi. A duhet ishim zjarr? Zjarr, a jemi zjarr. Ashtu. Nuk ka njerëz. Përpara si ti fusi me zjarr fikse. Po. Që do ndjekim pjesë më të mira të dy kamerave, pastaj. Do të thotë, sepse do i themi që tash ti bash, tre shikuesve. Faleminderit që na ndoqën. Erion, faleminderit që ishe. Marilen, faleminderit që ishe. Faleminderit sa duhet. Ola. Faleminderit që ishe. Ola, faleminderit që ishe, se Ola për të fundit në studio se ha, si ndjesh me atë? Kisha diçka. Ola apo si Aulona? Më rehat ndjem si Aulona. Se mund të shpesh shumë. Po, megjithatë sot e kisha vëmendjen ti, po radhës tjetër. Dobi Aulona po. Do vit apo arrit vëmendje. Kujdes. Unë ju falenderoj që në shtëpinë tuaj më kënaqet kaq shumë. Dhe u ndjeva si në shtëpinë time. Ne jemi shpia gjithve, kemi deri në hapur. Zonja Zëtëri, falem derit që ishit sonë të me ne. Natën mirë dhe mirë pafshim shtunën tjetër me kamerat të tjera. Ma bo, ma. Kur të mjapësh dokumenti, a, dati, kur të mjapësh dokumenti, si ka shua, si u i ka shua, adi pjallë, adi ju në rrugë, adi. Një sekundë. Sta ja, si kush e di që më kërkon kartën e identitetit? Po. Arsyen e kartës identitetit? Arsyen. Ja ku ke dokument e identifikimit me fotografinë time. Merreni makinën dhe shifemi pastaj për marrë mos prekë dorë. Ishte dorë. Ishte dorë. Ishte dorë, ishte dorë. Orion. Orion, prit. Jo gjon. Ishte dorë. Ishte dorë. Nuk merr shenja gishtrin sti o zotri, nuk i merr për të lënë shenja gishtrin. Nuk i merr procedura. Jan procedura. Dhe do ndjekur procedura. Urdhën. Zyrtari shtetit. Po, ministri e brendshme, në rregull. Po. Zotrin kanë ardhur dhe kanë bllokuar filan targësh të fundit të sistemit dhe kanë bllokuar. Në rregull. Tani kanë mundësi. Në rregull. Mos to pra dit kur ishim atje më. Që kemi marrë ato tradë sot. Po s'ke pasur si. Po shkruaj. Po pra çfarë po them? S'ke pas. Jo, shihni se ju i zyrtari i shtetit ka një rregull. O mos e kshu bëni gjithë aktorë ato pse jemi këtu. Jo, jo, para se jam aktor. Jo, jo, arsye. Arsye. Po jeni gjithë. Për çfarë? Po kundërshtoni forcat e policisë tani këtu. Ari kushtet, për ndërstoni forcat e policisë. Jo, janë procedura që tjetë. Si për qarë procedurë? Po jo më në i letër të barë, si mund ka pëshinja të gjithë. Do të bëjmë procedura, do ndjekim procedurë. Një sekundë më burë. Qa procedurë më? Qa procedurë? Një sekundë, ishe do. Ari një sekundë. Po, procedura të tani, shenja të gjishtë dhe shpejt. Një sekundë. A ka mundësi të bëjmë vetëm i telefonat? Me shpejt, si thu do t'i mua shpejt, pe kështu me... Pare punës dhe mga policia dhe jo shpejt themi, po t'marim të rrasin brënda. Po jo mëse brënda, po jo. Brënda, dhe gjo vlajnë, gjo vlajnë. Ka, ka, në qa gram. Një sekundë, shi, adhe kjo orë. E pare punës, e pare punës. Ti japun gjishtat, po ti bësht t'fale i smeti. Thank you.
Alo. Alo, Vaso. Urdhro. Alo, Vaso. Alo. Po si e, Vaso? Urdhro. Ela, Ela jam. Ela. Si duke, Vaso? Qa do më? E gjeta une. Oh, po më lejme. Po më e po, kungullin. Po më lejme. A tha që që të ta gjej. Më lejme së lejme po. Gjithë kungull, më pashë. Po që këti? Zosh. Po qa kungull ke gjithë me gjithë zosh, më lejme të flera hapë mërë të lutëm shumë. Valaj një gjak. A e njeri dhe po e kungull, po qa e mërë dha? Një gjak. Vaso, kungull... Qa të gjoj, po qa të gjoj? Më lejme ke përëndia, po s'ke përëndia. Më lejme të flera, po them. Po nuk ka që dhe është vonë, mërë Vaso. Po qa nuk është vonë, mërë të jetë me dhe po s'jetë me. Vaso. Shemë mundi. Maskara mundi, ku i ofta me ty sot? Mërë qenë mundi. Ku i e mërë, ku i e? Ku i e mërë maskara hamërë? Ku i ofta me ty mërë mundi. Ku i ofta më shkërë sot? Oh! Eja? Sola kumëj. A ti e njëri mërë mërë qenë? Sot vazo, o vazo, po shqe... A e ti mërë mërë, a e njëri e qa i mërë? Ja, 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 ja,